Pas konfliktit me presidentin e Republikës, kryeministri Rama vendos të drejtoj vetë edhe ministrinë e jashtme. Rama thot se këtë rol do ta mbaj derisa gjykata kushtetuese të shprehet për vendimin e presidentit. Meta reagon sërish. Vrasje e 3 fish në një banesë në zonën e Astirit në Tiranë. Një 52 vjeçar ka vrarë me armë zjarri 2 ish-vjerrit dhe më pas i ka dhënë fund edhe jetës së tij. Shkak i konfliktit dyshohet të jetë bërë ndarja autorit nga bashkëshortja. Prokuroria nis marrje në pyetje të zyrtarëve të dyshuar si të përfshirë në skandalin e dije Gjëllbenja. Të parët janë paraqitur pranë akuzës antarët e Komisionit të Vlerësimit të Ofertave të OST-s, ku dije Gjëllbenja fitoi tenderin 12 milionë euro. Drejt skadimit afatet hetimore për Klement Balilin, prokuroria ka edhe 2 javë kohë përpara se të paraqesë dosjen në gjykatë, por mungesa e përgjigjeve për disa letër porosi nga Greqia i ka vënë në vështirësi hetuesit. Acari shënon 2 viktima në Shqipëri, një 53 vjeçar u gjeti pa jetë në dëbor në një fshat Pogradecit, ndërsa një enda cak ka humbur jetën në Durrës. Në veri situata përkeqësohet si pasojë e shtimit të rreshjeve të dëborës dhe ngricave. Presidenti Amerikan Donald Trump ashpërson kërcënimet ndaj Turqisë. Shefi i Shtëpisë së Bardhë paralajmëron Ankaran se do ta shkatërrojë ekonomikisht nëse sulmon militantët kurd që kanë luftuar shtetin islamik në Siri. Ju përshëndes të gjithë dhe mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni lajmeve të orës 15:30. Kryeministri Edi Rama do të drejtojë edhe ministrinë e jashtme, një vendim ky që vjen pas ngërçit të krijuar nga mos dekretimi i Gent Cakajt nga presidenti Ilir Meta. Rama thot se do ta mbajë këtë rol derisa gjykata kushtetuese të shprehet për vendimin e presidentit, të cilin ai e konsideron antikushtetues. Nuk ka vënuar edhe reagimi radhës nga presidenti Meta. Edi Rama do t'jetë edhe ministër jashtëm. Mos dekretimi nga Ilir Meta i të propozuarit të tij në këtë post Genti Cakaj e ka çuar kryeministrin drejt këtij vendimi që e ka bërë të njohur vetë përmes rrjeteve sociale, ku akuzon sërish presidentin për shkelje të kushtetutës. Presidenti se ka dekretuar ministrin e jashtëm në afatin kushtetues, shkelje radhës që do ta ballafaqojmë bashkë me të tjerat në gjykatën e re kushtetuese. Deri atë ditë që vjen shumë shpejt do të jem de jure në këtë rol sepse s'kemi kohë për të humbur në kërkim të presidentit. Ndërsa de facto pritet që ministri e jashtme të drejtohet nga Genti Cakaj, i cili do të vazhdojë zyrtarisht të mbajë detyrën e zëvendës ministrit. Edi Rama i dërgoi presidentit të premten e 4 janarit kërkesën për shkarkimin e 7 ministrave, si dhe zëvendës kryeministres, si dhe emërimin e zëvendësuesve të tyre. Ilir Meta dekretoi të gjithë propozimet e kryeministrit Rama, përveç atij të shkarkimit të ministrit të jashtëm Ditmir Bushati dhe emërimit të Gentit Cakajt në vendin e tij. Shka u bë shkak për një përplasje të fortë institucionale mes 2 krerëve më të lartë të shtetit, që u pasua dhe me akuza po kaq të forta personale. Me propozimin për drejtuar vetë ministrinë e jashtme, Edi Rama duket se ka gjetur zgjidhje sa për ngërçin e krijuar. Vetëm pak minuta më parë në presidencë janë protokolluar propozimet e kryeministrit, ajo për marrjen e kompetencave të ministrit punëve të jashtme nga vetë kreu i qeverisë, si dhe kërkesa për herë të dytë për shkarkimin e Ditmir Bushatit nga posti i ministrit jashtëm. Por përpara se t'i përgjigjet me dekret, Presidenti i Republikës i është përgjigjur po nga rrjetet sociale kryeministrit, i cili e akuzonte se kishte shkelur kushtetutën duke mos shkarkuar Ditmir Bushatin. Presidenti në krye të punës për presidentin e para është kushtetuta dhe sundimi i ligjit, no more fake state. Procedura që do të ndiqet, që Edi Rama të marrë dhe drejtimin e punëve të jashtme, është e njëjtë si për çdo ministër. Nëse presidenti do të shfrytëzojë të gjithë afatin e tij kushtetues shtatditor për të hedhur firmën për këtë dekret, atëherë parlamenti do të mblidhet në datën e lajmëruar në 21 janar. Në të kundërt, mazhoranca është duke diskutuar edhe mundësinë e një seance të jashtëzakonshme ku të miratohen të gjitha dekretet për shkarkimin dhe emërimin e ministrave të rinj. Edi Rama nuk është i vetmi kryeministër në rajon që njëkohësisht do të drejtojë dhe ministrinë e punëve të jashtme. I pari ishte Aleksis Tsipras, kryeministri i Greqisë, i cili ndoqi këtë rrugë pas dorëheqjes së Nikos Kociasit. Ambasadori i Bashkimit Evropian dhe ai i OSBE-s ishin sot në zyrën e kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha, të cilit i kanë kërkuar kthimin në kuvent, por edhe përmbylljen e reformës zgjedhore. Dhe sipas diplomatëve të huaj, nuk ka më kohë për të bërë ndryshimet e kërkuara në ligj.
Reforma zgjedhore ngjiti në zyrën e Lulzim Bashës pas përplasjeve që palët shënuan në mbyllje të sesionit kaluar parlamentar, në një kohë kur nga mbajtja e zgjedhjeve në ndajnë më pak se 6 muaj. Dy ambasadorët, ai i BE-s Luigi Soreka dhe i OSBE-s Bernd Boschart, dolën optimist nga takimi me kreun e opozitës, duke i kujtuar palëve se pavarësisht ngushtimit të afateve kohore, nëse kanë vullnet politik, mund t'ja dalin mban. Ne flasim me të gjitha partitë dhe nuk do të ndalojmë së kërkuari tek të gjitha partitë që të bëjnë punën e tyre në kuptimin e përmbushjes së përgjegjësive. Koha po ngushtohet, ka ende mënyra për të ecur para, sigurisht. Me nisjen e sesionit të ri parlamentar, ndërkombëtarët duken të shqetësuar edhe për qëndrimin e opozitës, nëse ajo do të rikthehet në institucione për të avijuar dialogun politik dhe për mbyllur reformën zgjedhore. Opozita i përket parlamentit dhe kjo është një kërkesë konstante që i bëjmë opozitës. Dhe ne shpresojmë që opozita të jetë në parlament si në dhjetor. Objektivi është të finalizohet puna e bërë në dokumentin në propozimet e përbashkëta që përmbushin rekomandimet e OSBE-Odirit. Ndonse opozita nuk ka dalë me një vendim zyrtar lidhur me qëndrimin që ajo do të mbajë me nisjen e 21 janar të sesionit të ri parlamentar. Lulzim Basha u shpreh se betejë e koalicionit që kryeson do të vijojë brenda parlamentit, por dhe në sheshe me qytetarët. Tirana është tronditur mëngjesin e sotëm nga një tjetër krim i rënd i ndodhur brenda familjes. Një 52 vjeçar qelloi me armë ish vjerrin dhe ish vjerrën në banesën e tyre dhe më pas ka qelluar edhe veten. Ai kishte vetëm 2 ditë që ishte kthyer nga Suedia. Bujare Valentina Mata u gjendet të vrarë mëngjesin e sotëm pasi ish dhënë drityre qelloi disa herë me pistolet duke i lënë të vdekur në vend. Ngjarja e rëndë ndodhi në zonën e Astirit në kryeqytet, ndërsa autori i krimit Majlind Lila qelloi fillimisht ish vjerrin e tij Bujar Matën, 63 vjeç, dhe më pas bashkëshorten e tij 52 vjeç. Pas krimit Majlind Lila ka prerë damarët e të dyja duarve dhe fytin. Në këtë gjendje është hedhur nga balkoni i katit të dytë të banesës. 52 vjeçari gjeti vdekje në spital pak kohë më pas, pasi nuk i mbijetoi dot plagëve. Lila jetonte përikosh në Suedi me ish bashkëshorten dhe vajzën e tij, ndërsa prej 2 ditësh kishte ardhur në Tiranë. Mësohet se ai ka qëndruar në një hotel të kryeqytetit dhe në orët e para të mëngjesit të së-hënës ka shkuar në banesën e çiftit Mata me origjinë nga Pogradeci, ku ka kryer edhe vrasjen. Ndarja e Majlind Lilës nga bashkëshortja e tij duke se ka qenë dhe shkaku i konfliktit që solli vrasjen e 3 personave. Kanë qenë fillimisht fshinjët që kanë dëgjuar krisma dhe më pas kanë njoftuar policin. 60 kështu ka qenë 65 ai që të pigot me qumshit këllësit në armët. Jemi shumë tristu, apo hataja më drejt me thonë. Si familja kanë qenë shumë vajza. Po këto komshi kemi në qeshet 25 vjetë. Ngjarja e rëndë po hetohet nga Prokuroria e Krimeve të Rënda, e cila ka marrë dëshmitë e familjarëve dhe ka sekuestruar kamerat e hotelit ku qëndroi autori i këtij krimi të rëndë. Ky është rasti i dytë i krimit në familje për 2019. Në 2 janar në qytetin e Ballshit, Gazment Musta vrau me thik në banesë bashkëshorten dhe kunatën e tij. Një burgosur shqiptar është vrarë në një nga burgjet e sigurisë së lartë në Athinë të Greqisë. Viktima është Arbër Bako, i akuzuar si porositës i vrasjes së bujshme të një avokati grek në tetor të 2017-s. Vritet në burgun e Korydallosit i burgosuri shqiptar Arbër Bako. Mediat greke shkruajnë se 35 vjeçari humbi jetën nga goditjet e shumta me thik. Dinamika e ngjarjes është ende e paqartë, por Bako u transferua paraditën e kësaj të hënë në burgun e sigurisë së lartë në Athinë nga një burg i Kretës. Transferimi u bë pasi të mërkurën më 16 janar ishte planifikuar paraqitja përpara gjykatës për rigjykimin e vrasjes së avokatit njohur grek Mihalis Zaferopoulos. Krimi ndodhi në tetor 2017 dhe i akuzuar për porositjen e vrasjes nga burgu ishte Arbër Bako. Shqiptari ndodhej në burgjet e Greqisë prej nëntorit 2014-s kur u arrestua si autori dyshuar i masakrës me armë në një bar ku u plagosën 15 persona. Krahas kësaj ai u akuzua edhe për një vrasje në tentativë ndaj një avokati grek po në vitin 2014. Fillimisht mediat greke raportuan se i vrarë në burg ishte Aleko Petro, 52 vjeçari nga Berati që vrau më 2 janar vajzën e tij Angelinën në Korfuz. Persona të panjohur kanë hapur zjarr me Kalashnikov në drejtim të një lokali në qytetin e Fierit. Nuk dihen shkaqet e kësaj ngjarje dhe autorët janë larguar me shpejtësi me një makinë. Për fat nuk pati njerëz lënduar pasi lokali ishte ende i mbyllur. Policia ka bërë shoqërimin e disa personave për të marrë në pyetje dhe gjithashtu në pyetje po merret edhe pronari dhe stafi i lokalit. Paraprakisht dyshohet si kërcënim ndaj pronarit të këtij lokali.
Antarët e Komisionit të Vlerësimit të Ofertave në OST ishin të parët që u morën në pyetje nga Prokuroria e Tiranës për skandalin e kompanisë DH Albania, e cila me dokumentet falsifikuar arriti të fitojë një tender në vlerën e 12 milion eurove. 5 zyrtarët e pyetur këtë të hënë thanë se nuk kanë vënë re paregullsi në dokumentet e paraqitura nga 26 vjeçari Avdiol Dobi. Pas këqyrjes së dokumenteve të ardhura nga institucionet për 2 tenderat që kompania DH Albania fitoi me dokumentet falsifikuara, ka nisur marrja në pyetje e zyrtarëve të cilët janë marrë me këto procedura. Këtë të hënë është pyetur në Prokurori Komisioni i Vlerësimit të Ofertave në operatorin e sistemit të transmetimit, institucion nga i cili DH Albania fitoi tenderin 12 milion euro për ndërtimin e linjës së interkoneksionit Burrel-Peshkopi. 5 zyrtarët kanë dhënë sqarim në lidhje me dokumentacionin e paraqitur online nga kjo firmë me përfaqësues 26 vjeçarin Avdiol Dobi. Ata kanë sqaruar se nuk kanë vënë re ndonjë paregullsi në dokumentacionin e paraqitur, duke sqaruar se kompania plotësonte kushtet për qenë fituese e tenderit, por menjëherë pasi skandali u bë publik në media, OST anulloi pagesat fillestare që kishte bërë ndaj DH Albanias, duke shmangur kështu dëmin financiar. Në ditët në vijim, prokuroria do të vazhdojë të marrë dëshmi të reja për këtë skandal, pasi po me dokumentat falsifikuara, kjo firmë fitoi edhe tenderin e ndërtimit të lotit të parë të unazës së re me vlerë 18 milion euro. Paratuesve do jenë edhe zyrtarë të autoritetit rrugor dhe Komisioni i Vlerësimit të Ofertave në këtë institucion. Gjithashtu sqarime do t'japin edhe operatorët që janë përfshirë në tenderimin e këtyre objekteve, ndërsa përfaqësuesi i DH Albania Avdiol Dobi ende nuk është gjetur nga prokuroria edhe pse është thirrur 3 herë. DH Albania ka falsifikuar 4 dokumente zyrtare të shtetit të Delawareit, atje ku është themeluar kompania më me saj Daniel Haberman. Firma e sekretarit të shtetit të Delawareit, bilancet e kompanisë, data e themelimit dhe të dhënat e një noterie në Delaware janë të manipuluara. Përveç falsifikimit, prokuroria është duke hetuar edhe për shkeljen e barazisë në tendera dhe shpërdorim të tyre. Hapja e ofertave për projektin e unazës së re është shoqëruar me të tjera akuza nga Selia Blu. Demokratët akuzojnë kreun e qeverisë se këtë tender ja ka dhënë kompanisë Gjoka Konstruksion, por autoriteti rrugor shqiptar thotë se në garë janë 6 kompani. Demokratët kanë vijuar akuzat në adresë të kryeministrit Rama lidhur me ritenderimin e projektit të unazës së madhe, që sipas tyre mbetet një mega afere qeverisë me paratë e taksapaguesve shqiptar. Sipas Selis Blu, rihapja e garës nga autoriteti rrugor është një fasad, pasi fituesi është paracaktuar nga kreu i ekzekutivit. Kompania Gjoka Konstruksion është paracaktuar të shpallet fituese e një tenderi të manipuluar përmes kritereve shumë specifike dhe të pakapshme nga shumica dërmuese e kompanive të ndërtimit. Askush nuk ka më dyshim se Edi Rama është ai që ka urdhëruar këtë projekt të zhvatjes së shqiptarëve 20 milion euro për 2.3 kilometra. Autoriteti rrugor reagoi pas akuzave të Partisë Demokratike, duke hedhur poshtë ato dhe njërazi duke sqaruar se për lotin e parë janë paraqitur oferta nga 6 operator ose bashkime operatorësh ekonomik. ARSH-ja u kërkon partive politike të lejojnë respektimin e procedurave ligjore, të mos dëmtojnë procesin e garës dhe të mos intimidojnë Komisionin e Vlerësimit të Ofertave. Ky lot po ritenderohet pas zbulimit të skandalit se kompania DH Albania, me përfaqësues 26 vjeçarin Avdiol Dobi, e kishte fituar atë me dokumenta të falsifikuara. Edhe me rihapjen e garës, vlera e punimeve mbetet në 18 milion euro. Dënimi në Itali me 6 vite burg i administratorit të kompanisë që merret me mirëmbajtjen e rrugës së Kombit pritet që të sjellë pasoja. Përfaqësues të koncesionarit thanë se në ditët në vijim do të vendoset edhe për pozicionin e administratorit të dënuar për shpërdorim detyre. Vendimi për dënimin me 6 vite burg nga gjykata e Avelinos në Itali, Nicola Spadavecchia, administratori italian i kompanisë që po zbaton koncesionin e mirëmbajtjes së rrugës së Kombit, pritet të ndikojë edhe tek kompania shqiptare. Në një prononcim për televizionin Klan, përfaqësues të shoqërisë koncesionare Albania Highway Concession SHPK thonë se në ditët në vijim do të vendoset se çfarë masash do të ndërmerren ndaj administratorit. Ai u shpall fajtor nga gjykata e Avelinos në Itali për shpërdorim detyre, pasi gjatë kohës që ka punuar si inxhinier në vendin e tij për kompaninë Autostrade per Italia, nuk ka kryer kontrollet dhe mirëmbajtjen e nevojshme të urës Aqualunga, në të cilën humbën jetën 40 persona në një aksident në vitin 2013, pasi një autobus ra nga ura për shkak se mbrojtëset ishin të dëmtuara. Sipas dokumentave të dorëzuara në qendrën kombëtare të biznesit, Spadavecchia u emërua administratori vetëm i shoqërisë së krijuar nga konsorciumi Castrati Salilari
në fund të tetorit 2017, edhe pse ishte 67 vjeç, i dal në pension dhe në hetim për aksidentin tragjik. Ai vijon të jetë administrator dhe sipas ekstraktit të nxjerrë nga QKB, mandati i tij përfundon në tetor të vitit 2022. Gjykatësi antikorrupsion Rafaelo Cantone arriti në konkluzionin se në vitin 2009, në një tender të rëndësishëm për indërtimin e barrierave anësore në atë pjesë të autostradës, e cila administrohej nga Spadavekja, nuk u përfshi zëvendësimi i barrierave të vjetra, të cilat as nuk ishin kontrolluar, pavarësisht se ishin të gërryera në pjesën e lidhjes me asfaltin. Futen në ngërçetimet për Klement Balilin kur ka mbetur vetëm 2 javë nga skadimi i afateve dhe shkak është bërë vonesa e letërporosive të ardhura nga autoritetet greke, vend ku jashtë quajturi Escobar i Ballkanit ushtronte më së shumti aktivitetin e tij të palishëm. Mungesa e përgjigjeve nga letërporositë e dërguara në Greqi për dosjen e Klement Balilit ka futur në vështirësi prokurorinë e krimeve të rënda, e cila është duke hetuar atë që cilësohet si Escobar i Ballkanit. Hetuesit shqiptar prisin që këto përgjigje të mbrinin në fund të dhjetorit, por që ende dhe sot nuk janë administruar. Prokuroria shqiptare është në fund të afateve hetimore për Balilin dhe pritet që brenda 2 javësh të vendosë për fatin e dosjes. Klement Balili akuzohet për trafik ndërkombëtar droge në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Pjesa më e madhe e hetimeve për këtë grup janë kryer në Greqi, nga ku janë trafikuar sasi të konsiderueshme droge drejt Europës. Klement Balili është në kërkim nga autoritetet shqiptare prej më shumë se 2 vjetësh dhe gjatë kësaj kohe nuk është mundur të prangoset edhe pse ka pasur disa aksione policore. Prokuroria shqiptare për Balilin ka faktuar të paktën një episod trafiku kanabisi nga Shqipëria drejt Greqisë. Në një gomone të nisur nga Saranda u transportuan 700 kg hashash. Grupi Klement Balilit po hetohet për 6 raste të trafikut të drogës në sasi të mëdha drejt Europës. Bazuar në hetime, prokuroria greke në bashkëpunim me dejan amerikane ka arritur të vërtetoj se grupi koordinohej nga Dimitër Poti, arrestuar në Belgjik 2 vite më parë. Ngarkesa e fundit për 100 kg kanabis është kapur në maj të vitit 2016 në depot e firmës së transportit të Potit në Belgjik. TV Klan ka mundur të zbardhë 5 raste të tjera, në të cilat nga policitë të ndryshme europiane janë konfiskuar rreth 1.4 ton kanabis dhe 23 kg kokainë. Gjykata e Vlorës ka lënë sot në arrest me burg 4 të arrestuarit si përgjegjës të vjedhjes së armëve në bazën ushtarake të Pashalimanit. Të akuzuar për shpërdorim detyre do të qëndrojnë në qeli 4 ushtarakët Lesko Ramosaçaj, Edlir Nelaj, Ervis Memsulaj dhe Ardit Ramaj. Mësohet se në bazën ushtarake janë vjedhur 2 automatik, një pushk, 40 granatadore luftarake dhe mbi 5.000 fishek të llojeve të ndryshme. Acari i ditëve të fundit u ka marrë jetën 2 personave, një 53 vjeçar u gjet i pajet në dëbor në një fshat të Pogradecit, ndërkohë që një endacak humbi jetën në qytetin e Durrësit. Ndërkohë situata në veri është përkeqësuar teksa numërohen 10 fshatra të izoluar. Moti i ftohtë që ka përfshirë sërish vendin ka shënuar 2 viktima. Një 53 vjeçar nga fshati Selse sipërme e Pogradecit është gjetur pas ditën e së dielës i ngrirë në dëbor. Viktima Ajet Zikollari kishte shkuar në një fshat tjetër për të marrë ushqime, por nuk arriti të kthehej. Ndërsa një endacak është gjetur i pajet në një podrum pranë portit të Durrësit. Viktima është identifikuar si Viktor Dima dhe njihej si konsumues i rregullt i alkoolit. Në veri të vendit situata është përkeqësuar përgjatë 24 orëve të fundit. Rikthimi i rreshjeve të dëborës në Dibër dhe ulja e temperaturave kanë krijuar problematika në qarkullim. Më shumë se 60 fshatra vazhdojnë të jenë të bllokuar dhe nuk kanë asnjë komunikim me qytetin. Qarkullimi në rrugët nacionale bëhet vetëm me zinxhir. Edhe në qarkun e Elbasanit janë rikthyer problemet në zonat malore me rinisjen e rreshjeve të dëborës. Rrugët në fshatrat të thellë malor të Prenjasit, Librashtit, Gramshit dhe Elbasanit aktualisht kalohen me vështirësi dhe me zinxhir, ndërkohë fshatrat të veçantë janë izoluar. Aksi rrugor Elbasan Qafthan është i hapur, por drejtuesit e mjetëve duhet të mbajnë zinxhir me vete. Të izoluar nga dëbora janë edhe zonat e thella të Kuksit, Dukagjini dhe disa fshatra të thellë në Gjirokastër. Sa i takon rrugëve nacionale, ato janë të gjitha të hapura, në disa prej tyre kalimi bëhet me zinxhir.
Përkeqësimi i kushteve të motit ka bërë që shumë shkolla të pezullojnë sërish procesin mësimor në Dibër, Elbasan, Kukës dhe Gjirokastër. Por kreu e emergjencave civile Haki Çako bën përgjegjës për bllokimin e rrugëve rurale pushtetin lokal dhe sipas tij shumë bashki nuk kanë marrë masat e nevojshme për stinën e dimrit. Bllokimi i disa zonave të thella malore nga rreshtet e dëborës për kreun e emergjencave civile Haki Çako vjen si rezultat i mungesës së marrjes së masave nga njësitë bashkiake. Në një intervistë për televizionin Klan, Çako thotë se është pushteti lokal ai që duhet të paracaktojë masat në raste të tilla. Nuk janë kapacitete pa limit që pretendohet se mund të zhbllokojnë çdo rrugë rurale të Shqipërisë, pasi shumë bashki nuk kanë parashikuar sasinë e investimeve që duhet të bëjnë për rastet e emergjencave në shumë rrugë rurale, njësi administrative. Nuk ka kontrata të bëra nga bashkitë. Sipas Çakos, të gjitha kapacitetet e emergjencave civile janë nga gatishmëri për shkak të situatës së krijuar nga rreshtet e dëborës. Mjetet borpastruese nuk mund të punojnë sepse infrastruktura është shumë e pavërshtatshme. Gjitha kapacitetet e emergjencave civile janë vënë në dispozicion, në tërësinë e tyre rreth 2000 forca janë aktive. Kreu i emergjencave civile kërkoi nga kompanitë që kanë kontrata për mirëmbajtjen e rrugëve të zbatojnë ato me përgjegjshmëri, si dhe të rrisin kapacitetet e tyre për të zgjidhur situatën në zonat kritike, ku bora ka arritur deri në 1 metër. Në 4 fakultetet të Tiranës, grupe studentësh vijojnë të qëndrojnë të ngujuar, ndërkohë që bojkoti i mësimit është aktiv në të gjitha universitetet. Studentët shprehen vendosur si do të vijojnë me protestën pavarësisht masave të marra nga qeveria. Ndërsa student nga 3 fakultete, ai juridik, ekonomik dhe inxhinierisë së ndërtimit vijojnë ngujimin prej disa ditësh. Nga mbrëmja e së dielës, këtij vendimi u bashkua edhe një grup studentësh nga Fakulteti i Mjekësisë. Studentët në Fakultetin e Inxhinierisë nuk e kanë ndërprerë ngujimin. Në Fakultetin Juridik, studentët vijojnë të qëndrojnë brenda godinës. Në Fakultetin Ekonomik vijon bojkoti i mësimit dhe ngujimi. Janë qindra studentë të mbledhur në hollin e këtij fakulteti, të cilët me shumicë vote kanë vendosur për të vazhduar edhe më tej protestën. Ndërsa bojkoti i mësimit vijon edhe në Fakultetin e Historisë dhe të Filologjisë, si dhe në Fakultetin e Shkencave Sociale. Studentët që pyesim shprehen unanimisht për ta vijuar protestën deri në realizimin e kërkesave. Në një dalje publike, zëvendës ministrja e Arsimit Besa Shahini kërkoi nga studentët të zgjedhin përfaqësuesit për grupet e punës, ndërsa njoftoi se ministria ka dërguar 54 punonjës pranë sekretarive të universiteteve për t'u shpjeguar studentëve vendimet që ka marrë qeveria. Ministri në detyrë i Financave Arben Ameta deklaroi sot se buxheti për uljen e tarifave të studimit është gati, por sipas tij tashmë janë bordet e universiteteve ato që duhet të hartojnë listat e studentëve përfitues. Qeveria ka bërë efektiv buxhetin për përfitimin e tarifave të reduktuara për afro 100.000 studentë në të gjithë vendin. Në një deklaratë për mediat, ministri në detyrë i Financave dhe Ekonomisë Arben Ahmetaj u bëri thirrje bordeve të administrimit të universiteteve që të mblidhen dhe të bëjnë gati sa më parë listat e studentëve, të cilët përfitojnë sipas vendimit të qeverisë, tarifim zero ose përgjysmim. Parat janë në buxhet të shtetit. Procedura është e qartë. I kërkoj në emër të qeverisë bordeve të universiteteve të punojnë 24 orë të sjellin të dhënat për studentët, të dhënat e detajuara për studentët që të fillojë përfitimi i uljeve dhe të tarifave dhe i bursave. Ahmeta lexoi edhe listën e emrave të punonjësve të Ministrisë së Financave dhe asaj të Arsimit që do të asistojnë universitetet për procedurat e uljes së tarifave të studentëve, ndërsa tha se të gjithë ata të cilët e kanë paguar të plot tarifën për vitin akademik 2017-2018, shuma do t'u kthehet mbrapsht në llogari. Për të gjithë ata studentë që mund të kenë paguar tarifën e plot, do t'ju kthehet gjysma e pagesës në bazë të vendimit të bordit të administrimit në llogarit të tyre. Qeveria ka përgjysmuar edhe tarifat e konvikteve që janë në proces rikonstruksioni për 8.000 studentë, ndërsa kërkon që këshillat bashkiake të mos marrin vendime për dhënien e bursave të studentëve, pasi këtë kompetencë ka Ministria e Arsimit. Këtë vit studentët me ndihmë ekonomike dhe ata me mesatare nga 9 deri në 10 do të përfitojnë 10.000 lekë bursë studimi në muaj. Parlamenti grek do të votojë mbrëmjen e të mërkurës mocionin e votbesimit për qeverinë Tsipras pas largimit nga koalicionit të grekëve të pavarur, por nga kjo parti janë larguar 2 deputet, gjë e cila rrit shanset për mbijetesën e Tsipras.
Mocioni i vot besimit për kryeministrin grek Aleksis Tsipras do të votohet natën e të mërkurës. Vendimin e mori kryeparlamentari Nikos Vucis, i cili tha se debatet do të nisin që të martën. Ka shpresa që qeveria Tsipras t'i mbijetojë mocionit pas largimit të grekëve të pavarur, aleatëve kryesor në koalicionin qeverisës. Dy deputet të kësaj partie, ministri e turizmit Eleni Kontura dhe zëvendës ministri i zhvillimit bujqësor Vasilis Kokalis, shprehen publikisht mbështetjen për qeverinë. Kreu i grekëve të pavarur Panos Kamenos vendosi që t'i përjashtojë dy deputetet nga grupi parlamentar. Me afrimin e dy deputetëve të grekëve të pavarur, Tsipras garanton një mbështetje për 148 votash në parlament, 3 më pak se numri i nevojshëm për t'i mbijetuar mocionit. Nuk përjashtohet mundësia që qeveria të mbështetet edhe nga të tjerë deputet opozitar. Nëse Tsipras arrin të sigurojë të paktën 151 vota në parlament, ky do të ishte një augur i mirë edhe për marrëveshjen e Prespës për emrin e ri të Maqedonisë. Marrëveshja pritet votohet brenda këtij muaji dhe kryeministri shpreu bindjen se ajo do të miratohet. Presidenti Amerikan Donald Trump ka paralajmëruar Turqinë se do ta shkatërrojë ekonomikisht nëse ajo sulmon kurdët, të cilët sipas presidentit amerikan kanë luftuar shtetin islamik në Siri. Presidenti amerikan Donald Trump kërcënon se do ta shkatërrojë ekonomikisht Turqinë nëse sulmon militantët kurd në Siri. Për lajmërimin e bëri përmes Twitterit, ku sqaroi vendimin për tërheqjen e trupave amerikane nga ky vend. Duke nisur tërheqjen e vonuar gjatë nga Siria teksa godasin fort nga çdo drejtim territorin e pakt të mbetur nga kalifati i shtetit islamik. Do të shkatërrojmë Turqinë ekonomikisht nëse godet kurdët. Po ashtu, shefi i Shtëpisë së Bardhë bën thirrje edhe kurdëve të mos e provokojnë Turqinë. Trumpit ju përgjigj përmes Twitterit zëdhënësi i presidentit turk Ibrahim Kalen. Turqia shpreson që SBA të respektojë partneritetin ton strategjik dhe të mos verbohet nga propaganda terroriste. Ne do t'i mbrojmë kurdët dhe sirianët e tjerë nga të gjithë kërcënimet terroriste. Me urdhër të Trumpit, nga Siria do të tërhiqen rreth 2000 ekspertë ushtarak amerikan të dërguar në vitin 2015 nga administrata e ish-presidentit Obama. Ata kanë trajnuar militantët kurd të YPG-s për t'i bërë balë terroristëve të shtetit islamik në veri të Sirisë, ndërsa Ankara i konsideron edhe ata terroristë. Një grup të rinj që kishin mbaruar studimet e larta kanë patur mundësi që të nisin karrierën e tyre me një eksperiencë 3 mujore në Bashkinë e Tiranës. 16 të rinj të diplomuar kanë përfunduar praktikën 3 mujore në Bashkinë e Tiranës. Gjatë ceremonisë së shpërndarjes së certifikatave, kryebashkiaku Velia i theksoi se shumë prej ideve të sjella prej tyre do të zbatohen në terren. Jam shumë i lumtur që ne patëm një kohort fantastike. Djemët e vajzave që bën praktikën në Bashkinë e Tiranës. Lajmi më i mirë është disa prej tyre do të fillojnë punë në Bashkinë e Tiranës dhe lajmi akoma më i mirë është që disa nga idet janë përkthyer në buxhet dhe do të kemi ndërhyrje direkte në terren bazuar mbi këto projekte. Aplikantët kishin mundësi të përgatisin dhe të dorëzonin një propozim të plot teknik dhe financiar të projektit. Për herë të parë nuk shoh vetëm objekte ajo që quhen hardware, pra në infrastrukturë, po dhe në çështje sociale, kryesisht që kanë bërë me bullizmin, me emancipimin, me atë që ne themi shpesh është distanca 10 cm nga njëri vesh ke tjetri, ku është gjithë mentaliteti ynë dhe gjithë vlerat tona në mënyrë se si e shohim në qytetin. Në përfundim të internshipit, disa aplikantë janë në proces konkurimi për të bërë pjesë e stafit të Bashkisë së Tiranës. Miss Rusia 2018 është në qendër të një kalendari të veçantë frymëzuar nga agenti 007. Muaj me adrenalin të lartë dhe aventurë propozon fotografi Enrico Riccardi në kalendarin e tij për 2019. Është frymëzuar nga 007, agenti i famshëm i sagës së spionazhit, por edhe damat e tij, të njohura tashmë si Bond Girl. Titullohet From Russia with Love dhe jo rastësisht, pasi protagoniste e kalendarit është Miss Rusia 2018, Valentina Kolesnikova. Seksi dhe sensuale, bukurosha bjonde sjell skena dhe personazhe të njohur për të apasionuarit e James Bond. 12 foto të mrekullueshme për t'i parë dhe riparë gjatë gjithë 2019-s. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që na ndoqët.